Të dashur miqtë të Radio Televizionit të Maqedonisë, programi dytë në gjuhën shqipe, përshëndetje. Emisioni Argument kthehet pas ciklit të debateve të cilat i kishim me kandidatet e komunave, ku kishim mundësi, do të thotë, të ballafaqojmë të gjithë kandidatet e pothuajse të gjithë komunave në të cilën do të garojnë subjektet tona politike. Emisioni Argument kthehet sonte pikrisht më 15-in, do të thotë vetëm disa orë kur ka mbetur para përmbylljes së fushatës zgjedhore, ndërsa kjo do të jetë sigurisht një mundësi e mirë ku me profesorët tonë universitar dhe politikolog, do të analizojmë fushatën zgjedhore, si ka ecë fushata zgjedhore gjatë këtyre ditëve dhe çka na pret në raundin e parë dhe të dytë zgjedhore, çka mund të sjellin zgjedhjet lokale dhe mundësia eventuale për zgjedhjet parlamentare. Për të bashkëbiseduar në këto tema, sigurisht kam të ftuar tre mysafir, bëhet fjalë për politikologun Çanin Uhiu. Zotri Çanin, mirë se na erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesë. Kam profesorin universitar zotri Isak Sherifi. Zotri Sherifi, mirë se na erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit ftesën. Sigurisht kam edhe profesorin universitar zotin Abdullah Azizi. Profesor, mirë se na erdhe. Mirë se u gjeta. Zotri Sherifi, po fillojmë prej juve, sigurisht vlen të theksohet dhe të bëhet një rezime e gjithë kësaj fushatës zgjedhore, të cilët kishim mundësi ne përmes ekraneve televizive, por edhe qytetarët të cilët ishin pjesë e fushatës, të vlerësojnë subjektet politike se realisht se ka e drejtojnë subjektet politike, politikën zgjedhore, për plan programin e tyre zgjedhore, kështu me radhë. Si e pat ju në prizmin tuaj gjithë këtë fushatë zgjedhore të cilët e elaboruan partitë politike? Po, ashtu si stat ju, sonte në mesnat s'ka dona fati faktikisht mbyllje e fushatës zgjedhore për zgjedhjet që pasojnë në 17 tetor, pra ditën e diel. Për të 30 ditë rësht, subjektet politike ndash ata qeveritare, ndash opozitare, para elektoratit të tyre, para populatës, kanë zbërthy platformat e tyre zgjedhore. Normal që se cila parti ka garu në gjitha komunat dhe kanë zjerë kandidaturat e tyre. Mendoj që kjo fushat në kundrejt fushatave tjera zgjedhore ka dalu për shkak se diçka ka qenë më qetë në rafshin organizativ të tubimeve zgjedhore dhe se se cili subjekt politik mbi vete ka bartë përgjithsin elektorale dhe ka shfaq gjitha ato atributet dhe premtimet zgjedhore për të cilat pretendojnë kandidat të tyre që të marin mandat 4 vjeqar nga elektorati shqiptar. Por nuk do të tëtë kjo se me kaq dhe të përfundon, edhepse në disa komuna do të nga këndë bështrim jem, në disa komuna do të kryet që në rondin e parë zgjedhet, në shumë komuna do të shkohet në balotash, po mendoj që kundrejt fushatave tjera, unë nga këndë bështrim jem, sërish e potencoj, fushata zgjedhore ka qenë në nivelin e duhur. Po, profesor Nuhiu, sigurisht edhe ju e patë disi se subjektet politike filluan atë fillimin e pare, kishin disi pak më ndryshje, pastaj filluan disi edhe të bojnë në disa pika edhe të përputhje të plan programeve, kështu me radhë. Si e patë thjeshtë ju këto ditë të fushatës? Shqenë, unë para amnionit konstatoj, kom knajsin të konstatoj se këto zgjedhje mbahaj në tre dekaqin e vendosjes e pluralizmit Maqedoni, pra me të në 31 vjetori, që do tëtë se këj elektorat, këj shtet, ka kriju ma një përvoj në organizimin e zgjedhjeve, ta shtë futem konkret pyqen të ujtë. Pra, thema, është, ka qenë realisht fushat me vështirësi shkaku edhe i pandemijës, që do tëtë se është dashtë të përmbahen masave, që është dashtë të përmbahen, edhe dyta, konstatoj se ka pas një, them kështu, kushtimisht një emancipim politik të partive, ma vonë ra fushata për kështë ashtu si thut ju, zdo parti pra fokusu në agendën e vetë. Mirë pa jo që ka është pozitive për të thonë, nëse të gjitha sloganet e partive, ma nuk ishin të bojt me ide politike, dhe me thonë, por me ide konkrete në atë që është për qeverisje lokale, karakteristike për zdo komunë. Bile sa diku, kemi hasë edhe në moto zgjedhore karakteristik të veçanta për komunat, disa parti ka pastonifikuara për gjithë komunat, disa parti me specifikat e veta për komunat e veçanta, që është pozitive flet, se e kanë kuptu drejt rolin e zgjedhjeve lokale, duhet, dhe me thona, pushteti i parë me cilën ndeshën qytetarët, duhet të shërbën qytetarit, që a letësoj jetën,
Normal se ka pas edhe premtime që të shohëm, dhe ashtë zotit të mos jetë ashtu, po unë them se ka pas edhe premtime jo realiste të ridiku. Pra, edhe kjo është ajo që mu më intereson, por ajo që përsëri ja vlen të potencohet, është se ne, pra, përsëri mbetet të shihet, pra, kemi para procesin zgjedhor, atë që përmendi profesori, besoj se do kemi një garë seriozisht një proces garus. Me kaq. Të kemi një zgjedhje korrekte, fair dhe të dalim sigurisht faqeparë nga këto zgjedhje, për shkak se megjithatë është një përgjegjësi, do thotë edhe jonia si shqiptar, mirë po edhe kemi përgjegjësi të cilat dalin edhe kundrejt faktorit ndërkombëtar. Zotri Azizi, sigurisht sot subjektet politike pasi mbyllën fushatën zgjedhore dolën edhe me pretendime të tilla se kemi pas një fushatë sikur në shtetet e Skandinavisë. Mund të jepet ky epitet? Vazhdimisht me kalimin e kohës, normal që fitohet pjekuria të partitë politike për mënyrën se si do të zhvillohet fushata, por kemi parasysh se kohë e pandemisë më ndryshe mund zhvillohet, edhe nuk kam pasur një, të them, komoditet për zhvilluar një fushatë të drejtë me pjesëmarrje më të madhe të qytetarëve duke respektuar edhe protokollet. Ka pasur raste ku janë respektuar dhe ku nuk janë respektuar. Ajo që bën nuk jep përshtypje të mirë është fakti se masat të cilat janë duhet respektuar edhe për çështjet e tubimeve deri dikun janë respektuar apo jo. Dhe pjesa tjetër që lidhet ngushtë me premtimet që konsideroj se deri dikun janë korrekte, por ato të cilat fokusohen në fushën e veprimit të pushtetit lokal. Të gjitha ato premtime të cilat dalin jashtë kompetencës së pushtetit lokal dhe jashtë ligjit për veçjevrisë lokale, mendoj se janë boshe, për shkak se nuk japin një mundësi reale një kryetarit komunës apo kuvendit komunal që të merret me çështjet që lidhen ngushtë me zgjedhjen e problemeve me të cilat duhet merret një qeveri. Prandaj konsideroj që fushata deri diku ka qenë korrekte dhe partitë politike mendoj se do të duhet të respektojnë atë që ka kanë premtuar për para elektoratit, se përsëri do të kemi zgjedhje tashme. Sigurisht se ne do të jemi këtu mediumet për të monitoruar se çka realisht kanë premtuar dhe çka po realizojnë. Zotri Sherifi, po kthehemi, sigurisht kemi pa, do të thotë, siç konstatuam me profesorin, më erdhe një kohë pastaj duke përfunduar fushata zgjedhore, si duket edhe u filloi të ashpërsohet ajo retorika e fillestare të cilat ishte në fushatën zgjedhore. Realisht, a mendojmë dhe a mund të konstatojmë se partitë politike gjatë kësaj kohe kanë dhënë porosit e duhura deri tek qytetari, apo më shumë jenë marrë me subjekte tjera politike, apo mund të them me oponentët tjerë politikë? Më tepër është vërejt nga këndvështrimi jem, janë marrë me oponentët politikë, sa me problemet edhe halat që kanë qytetartë. Nuk mundet në fushat për pushtet lokal, për kandidaturat të flitet për politika madhore në nivel nacional. Për shkak se ne kemi të bëjmë me problemet, halët dhe detet që i kanë çdo qytetar. Pa dallim përkatësi e konfeksioni, pa dallim nuk flas tabor politik shqiptar, maqedon, turq dhe të tjerët, në këtë rafsh janë ra disa çështje, disa tema që nuk korespondojnë me atributet e fushatës elektorale. Do të them nga entuziazmi ma duke pa masën 8 të grumbulluara masovikisht antarësia, simpatizant, edhe aty kanë dalë jashtë kontestit të fushatës për pushtet lokal edhe janë marrë me politika madhore. Mendoni që retorika ka qenë pak më e ashpër se sa në fillim të fushatës? Po, ka qenë retorika politike ka qenë shumë më e nalt atë që e potencova më herët, për shkak se janë rreth teza të politikave të mëdha në nivel nacional. Nuk ka pas nevojë për shkak se ne jemi ballafaquar me këtë retorik politike para 4 vite në para 3 vite faktikisht në zgjedhjet parlamentare. Edhe unë mendoj që në mungesë të nxjerrjes në pa rezultatet e shumë kryetarëve të komuneve, subjektet politike kanë marrë çasjen e politikave të madhore në nivel nacional.
Profesor Nuhiu, sigurisht e njëta pyetje edhe për ju, mendoj që ju si politikolog duhet na jepni një vlerësim se realisht pam një retorik më të ashpër se sa që është dashur të jetë, sidomos tash në përfundim të fushatës. Mund të konstatojmë një gjë të tillë se filloi të ashpërsohet shumë fushata apo kishim raste të tilla edhe sonte përderisa ishin duke shkuar tubimet e fundit, pam një retorik më të ashpër nga subjektet politike, sikur dhanat goditjen e fundit përballë oponentit. Shqyqoni, zgjedhje në përgjithësi kanë dy misione. Misioni pari zgjedhje është që të zgjedhin organe, institucionet të legjitimojnë. Misioni i dytë i zgjedhjeve është avancimi i kulturës politike, që realisht duhet thonë, nuk jam i mendimit se partitë politike jenë marrë me këtë qështje. Për ne, jo rastisht e përmendat e 30 vjetori e pluralizmit, të nuk e thashtë të demokracisë, se është një pluralizm, është vetëm një nga parakushtet e demokracisë. Pra ne edhe këte komparasysh. Unë dërri diku mund t'i kuptoj si politika ditora, ato parashtu se kur premtoni diçka konkret, do me thënë konkretësia është ajo, e cila partit politik i bëtë të përgjeshme para elektoratit. Nesër, i njëti që ka premtu ura, rrug, shkolla, spitale, sala, dhe shkët bëlla faqohet. A rase nuk i realizonë ato, do me thënë, vje logaria politike herën tjetër. Ose gjithët parlamentare, para subjektit të cilin, në emët të subjektit të cilin garon, ose gjithët qira lokale. Pra në shpesh partit kanë tendencë të ikin ka temat e përgjithshme që jënë më abstrakte, ku nuk ka logarik, shtu thënë, shumë precize, temat mëdhaja, që logaria jepet më pak. Me thënë, logaridhënja të temat më të mëdhaja është më e vogë, nështë të temat lokale është më konkrete. Edhe dakor që më për atë ka pas i kje, më gjithate, konstatimi im është se deri diku janë përmbajtur, duke pasur parasysh edhe situatën rreth, do me thënë, kësaj që kemi izolimit, karantinave, kështu me radhë, po duke pasur parasysh edhe rivalitetet politike. Tash kemi ma, si pas vlerësimit tim, gjithë një, pra mund të ndodhi befasi në këto zgjedhje, do me thënë një subjekt që dikush e ka trajtu si jo me ndikim mund të dalë të faktorizohet. Pra ndaj edhe është ka një nervos të partit politike, po shpresojmë që spaku procesi i votimit i zgjedhjes, i pranimit rezultateve, shkoj brenda kornizave ligjore. Pra tjetë korekt, edhe konform ligjeve. Mirë po edhe pas të raundit të parë, sigurisht se do të selektohen subjektet, vazhdojnë vetëm dy ato komuna ku do të ketë balotazh, dhe disi mendoj se mund të bije, ndoshta edhe kjo retorika të shofim më plane konkrete, qka mund të prejkën politikat lokale. Nervoza, zakonisht, unë imaj mente dhe tre ciklet e para të gjithë parlamentare në Republikën e Maqedonisë, ku zakonisht zgjedhjet e 90-tës, nëse e përcaktoj drejt, 94-s, 98-s, që ishtë sistem paralel i atëhershëm, zako ishtë me dira onde, shembol, balafaqimi i deputetve në përzona, sistem majoritar, apo i shumicës. Zakonisht nga përvoja e atëhershme, kam një memorje kështu, se zakonisht incidentet më të mëdha ndodhin në raundin e dytë. Pra ndaj edhe dëshira ime personale, shpeshe dhe potencoj kështu në bisedat të zakonshme, që sa më tepër kandidat të kalin në raundin e parë. Për arsye se detyrimisht elektrizohet situata raundin e dytë. Dhe është zotë që mos të kemë të drejtë. Do të quhet etja përfitores. Ngushtohet, dhe thënë, më garuse janë, futet nervoza, futet ambicjet, futet kërkesat. Dhe me thonë, ashtu që nuk pres se mund të bjerë intensiteti i retorikës ashpër në raundin e dytë. Profesor Azizi, mendoni që ky fjalor i rënd i cili na ka shoqëru gjatë fushatës, ka qenë i nevojshëm të prezentohet në fushat për zgjedhje lokale, kur kemi të bëjmë sigurisë qytetarët, ashtu si që ta profesor Isaku, kanë dëshiru të ndëgjojnë nga subjektet politike realisht për problemet e tyre lokale, për kanalizim, për ujësiel, sa e kështu me ratë. Mendoj që nga pikë vështrimi im që nuk ka qenë i nevojshëm kjo ndoshta kjo retorikë kështu e ashpër. Pajtojmë plotësisht. Do me thonë, janë probleme konkrete që kërkojnë zgjedhje. Unë do të kësha thonë, zgjedhjet lokale t'i bëjmë çdo vit, përshka këse i shofim ne tash kryetarë të komunave të cilët javën e fundit hapin rrugë, bëjnë rrugica, hapin, ku ta di unë, nevojat e përdishme qytetarëve. Mungesa e një vizioni konkret, po ka dhe të tillë të cilët kanë bërë, të themi, fushat me premtime të parealizueshme.
mund bëjmë një divergjencë në aspektin e komunave rurale dhe atyre urbane. Kërkesat janë të ndryshme. Ne kemi komuna rurale të cilët ballafaqohen me probleme elementare, s'kan ujë për pije. Ne jetojmë sharr dhe nuk kemi ujë për pije akoma. Problemi vazhdon dhe asnjëri nga kandidatët unë nuk e kam dëgjuar që thotë se do ta zgjidhin çështjen. Po kemi zgjidhje parciale, jo zgjidhje të përhershme. Dhe retorika e sulmit të kundërshtarit nuk të shpije ka rezultati. Shkak se njerëzit janë të vetëdijshëm më dhe kërkojnë zgjidhje të problemeve reale me të cilat ato po ballafaqohen. Janë në cilësinë e arsimit apo infrastruktura rrugore, të them ujë pishëm, kanalizimi, janë çështje shumë të prekshme që kërkojnë zgjidhje reale. Sa kanë kapacitet ato në aspektin financiar dhe buxhetor të mund të realizojnë premtime të këtilla për të përmirësuar cilësinë e jetës së qytetarëve, nga të cilët ato e kërkojnë edhe votën, kjo është një pikpyetje e madhe. A do të kenë ato vizion që përmes projekteve të ndryshme dhe gatishmëri në administratën e tyre të përgatisin projekte për të marrë donacione, dhe sa në konceptin e të hyrave buxhetore ato mund të bëjnë planifikim për të zgjidhur këto probleme. Pra këtu është dash të fokusohet fushata dhe zgjedhjet konkrete të jepen për problemet reale me cilët ballafaqohen qytetarët. E tash, varsisht nga kjo, qytetarët dinë edhe të bëjnë vlerësimin e tyre. Kuptohet se gjithë e kanë ndjekë fushatën, na kanë bombarduar edhe programet e paguara politike, në emisionet të ndryshme, në media, në rrjetet sociale, dhe duhet të them që qytetari vetëm është vetëdijsuar për të bërë një përzgjedhje që ka të bëjë me problemet reale të tij. Pra këto zgjedhje dallojnë shumë nga zgjedhjet parlamentare, siç potencoi edhe kolegu, janë shumë konkrete. Pra probleme konkrete të numëruara që kërkojnë zgjedhje. Dhe akoma fatkeqësisht ne që sa vite pra funksionon edhe ligji për veçeveqësi lokale dhe komunat tona kanë kompetenca, por fatkeqësisht nuk kanë mjete për të realizuar ato kompetenca. Sa të aftë do të jenë kryetarët e komunave që të mbledhin mjete, të thithin fonde ndërkombëtare dhe sa do të jenë të gatshëm të mbledhin taksat nga qytetarët për të krijuar buxhet për zgjedhjen e problemeve. Vetëm me fjalë nuk zgjedhen problemet. Pikërisht kur jemi këtu profesor te buxheti, po duhet të ndërhyjmë për shkak se shumica e komunave ballafaqohen me xhirollogari ndoshta të bllokuara, kanë borxhe shumë të mëdha, edhe qeveria me ligjin e fundit disi një sumë u akthej, disi u afali atë borxhin, mirë po prap ballafaqohen shumë komuna, kemi hast i kishim kandidatët këtu, kanë jenë ballafaquar me shumë probleme, do thotë kanë borxhe të mëdha, kanë ndoshta dikush ka trashëguar apo dikush tani do t'i trashëgon, mirë po sigurisht se është problem shumë i madh kjo. Unë shpresoj që edhe do të ketë edhe zgjidhje të disa defekteve ligjore që ekzistojnë në ligjin ekzistues për veçëlirësi lokale. Do thonë tani nëse e shihni bashkitë lokale janë komplet nën ombrellën e kryetarit të komunës. Nëse janë kundër tij nuk mund të funksionojnë. A ne dimë se bashkitë lokale mund të kontribuojnë shumë në zgjidhjen e problemeve të lokalitetit që ato e përfaqësojnë. Prandaj, në të ardhmen ndoshta do të iniciohet edhe ndryshime të tilla të cilat do të japin kompetenca të duhura formacioneve të ndryshme në nivel lokal që të mund të bëjnë ndryshime të duhura. Po, marra fjalën profesorit. Jo, desha të them kështu. Do të thonë lidhje me borxhet, buxhetet, vështirësitë ekonomike. Shpesh qeveria duket se kohë mbas kohë del i fali kaç komunave, kaç borxh. Me thënë, parimisht, mu në duke cikur është lëmosh ajo. Jo, këtu u fillu para zgjedhjeve të ndryshohet ligji për finansimin e komunave. Edhe kështu në parim zgjidhe problemet. Me thënë, të ndanë, si pas numërit banorve, kemi komuna që kanë nga 5.000 banor. Kemi komuna nga dhim, unë e kolegu ku ka, si pas statistikave, që për momenti kemi 29.000 banor. Me thënë, edhe është problemi i ndarjes së drejtë të mjeteve, do në ligji të ndryshohet. Nëse ndryshohet ligji për finansimin e komunave, besoj se shumë më pak probleme do kemi, besoj se edhe ato premtime që japen, cili do që vjen kryetar, se nga cila do parti që vjen, nuk besoj që ka kryetar të vi edhe të ketë dëshirë më të realizoj. Të gjithë kanë dëshirë të realizoj, që të themi ma sinqerisht. Mirë për varet kush sa gjindet me donator të jashtëm, kush sa gjindet me qeverinë, e kështu me radhë, jonë do vështirësi me cilat e të praktikisht më të i bëlla paqohet. Nuk u finalizu ligji për finansimin e komunave, ndryshimi i ligjit, ula pas gjedheve, qka do dhe dësho. Uroj që të kemi sukses në atë punë, që edhe ato njërës që do të marat menagjojnë me komunat, të një përgjëtësi e madhe publike, kanë
prezentu agendat e veta, platformat kanë policy para elektoratit, me të cilët për çdo ditë ballafaqohen, ti realizojnë. Pra, në parim, duhet të ndryshohet ligji për financimin e komunave. Pra, profesor, pak më pare potencuat se subjektet politike sikur nuk kanë kursyer mundësi, do thotë edhe të pushtetit qendror, për të përfituar ndoshta një votë më shumë. Sigurisht se ne pikrisht në këto në këtë fushat kemi hasë subjektet politike kur ku kanë përmend çështën e presidentit shqiptar apo ligjin për gjuhën ose ligjin për grafën etnike ose ligjin për shtetësi. Do thotë të gjitha këto subjektet politike kanë pasi argument për të përfituar një votë më shumë, ndërsa e dim që të gjitha këto nuk i përkasin politikave lokale. Mendoni kjo që ka qenë një gabim i subjekteve politike apo realisht nuk kanë kursy për të përfituar sa më shumë vota? Kjo është më tepër për përfitim votave, edhe shtrohet pyetja ne këtu me profesorët, me kolegët e mi edhe me ju kemi trajtuar shpeshherë çështje. Sa herë subjektet politike ose participientët që janë qeveri e zyrtarizojnë gjuhën shqipe. Serë që vinë zgjedhjet. Në këto zgjedhjet e fundit parlamentare u dul subjekti politik, bashkimi, do të me potencu tash, bashkimi demokratik për integrim, dul me iden kryeministër shqiptar. Nuk u bo. Nuk u bo. Ligji për gjuhën thënë gjuha shqipe është gjuhë zyrtare. Nuk është gjuha shqipe gjuhë zyrtare. Pse ne nuk shkojmë pak më poshtë se këto? Duke ditë që kampi politik Macedon zgjidhi çështjen e veteranëve të luftës flas për Macedonasit në 2001-shin, sollën një ligj për veteranët e vetë të 2001-shit. Bënën ligj, bënën zhdëmtimin e ishte për ndjekurve politik të periudës së VMRO-s. Se nuk ndodhen këto tek ne, një ligj për veteranët e luftës së 2001-shit. Pse nuk do të më shtru pyetën dilemën vet antarësia e atij subjektit që doli me motën kryeministër shqiptar. Profesor, jo që subjekte tjera nuk kanë kursyer këto gjë, po, jo rastisht e potencova. Do të dalë edhe subjekte tjera politike, po se jemi edhe në fushat deri në ora 24, po, edhe nuk duhet potencojmë subjekte të caktuara politike. Jo, mirë, po edhe të tjera kanë dalë me çështje të cilat kanë thënë se grafa etnike ose të tjerë për çështjen po, e shtetësisë. Do të dalë edhe tek ajo që e tha kryeministri sa i përket 20%-shit, kryeministrin zotin Zev, që përmeni që nuk do të jetë te grafa etnike 20% shqiptar, po do të shkruhet vetëm shqiptar. Po deshta ndartu, tash lind ideja, hajtë se u bo kryeministri shqiptar, nuk u bo, ne këtu jemi çdo ditë, banor të shteti jemi, plus tash pse mos me qenë presidenti shqiptar i mashinisë, më duket diçka utopike, në basë shtu si jemi të ndam edhe të përsham si subjekte politike, por derisa nuk del një liste për bashkët në fushat zgjedhore me deputet, krejt subjekte politike, një front i përbashkët shqiptar, me listë përbashkët, për të balafaqu në parlament, edhe për të siguru këto premtime që u kërku. U kërku kryeministri, ishte vetëm saj përket fushatës, në munges të rezultateve në teren. Tash lind ideja në këto zgjedhje lokale, po zgjedhje lokale potencuar më herët, nuk kanë bënë me të qështje madhore të shtetit, Republikës Maqenisë së Veriut. Kanë bëjnë me ato që i përmenë edhe kolegët e mi, me çështjet imediate që ballafaqohemi çdo ditë, prej mëngjesit deri në mbrëmje. Ideja për një president shqiptar në Maqedoni është ide utopike, por derisa nuk ka unifikim të mirëfillt të trupit politik shqiptarëve në Maqedoni. Pastaj deshta dal këtu e ndëgjova mbrëm edhe kryetarin e opozitës së Maqedonisë VMRO-n, që faktikisht janë në një koalicion sa do tjetë i qëndrushëm, i realizushëm, dëshmitari maj mirë është koha. VMRO, Alianca dhe nuk, Alternativa. Nuk është koalicion, është bashkëpunim. është bashkëpunim, është në mbështetje të kandidaturave, në shkencat politike, ajo është një loj koalicioni i heshtur. Se sa do reflekton kjo, është balotazhi që do të pason në shumëtën e komunave në nivel të Republikës. Pastaj, para dy ditë u prononcua dhe kryeministri zoti Zev, që tha grafa etnike nuk do të jetë 20%, po do të shkruhet shqiptar. Edhe te ky jam skeptik se mund ta bën këtë ndryshim. Për shkak se edhe si kryeministër u bën me votat
e partive politike shqiptare, qoftë opozitës, qoftë opozitës, po disi për të 6 vite të qeverisës ti, shumë pak janë implementuar në praktik, që mund t'i prekin qytetarët, veçanërisht shqiptarët, ata që votun, mbi 50.000 shqiptarë që votun trupin, që votun për trupin politik të LSDM-s, nuk ka kështu ndonjë konkrete. Gabohet rënë ndo kushte edhe rrethana kur në fushatë elektorale me një entuziazëm dhe retorik shumë të madhe potencohet presidenti, kryeministri, këto janë gjërat që gjërat paralizushme për shkak se Maqedonia ende ka probleme për posë që e zgjidhi kontestin me Greqinë. Maqedonia ka një hall edhe një derë shumë të madhë. E ka kontestin me Bullgarinë. Pse nuk u rrekën këta tema, edhe pse zgjedhje lokale, po të paktën edhe për me fëqinim me Bullgarinë, se si do e zgjedhin këtë kontest, por dhe risa je fut në garë zgjedhore, edhe premton shumë gjëra madhore, ndërsa të tjerat, ato të nivellit lokal, disi të jesin në stihi. Zotrin Juju, kishte realisht nevoj që të përdorën gjatë fushatës këto termat më dha të tithumë ashtu kushtimisht? Ka qenë kjo metodologi për të fituar ndonjë votë më shumë, apo realisht ka qenë një defokusim i opinionit dhe i qytetarit që të përballet realisht me problemet esencialit të cilat i ka në vendbanimin e ti? Të kuptojmë, këto e në gjithë lokale, trajtojnë tema lokale, edhe ajo që ikin nga temat e mëdha, presidenti, kryeministri, grafa etnike, shtetë, grafa etnike, ligji për gjuhët që nuk është e kështu me radhë, janë ikje nga konkretësia. Nëse kemi ikje nga konkretësia, kemi një paralajmërim që nuk duhet të jenë sukses shumë edhe në të ardhme. Kjo kështu. Unë nuk dëgjova, tash e dëgjoj kolegun me shumë vëmendje dëgjova, u inspirova, pra që sa unë i kom dëgjuar. Besoni, ne ende ballafaqohemi, nuk kemi emërtim të rrugëve, as kërkund, që janë kolegët këtu. Gjithë ai rajone ka 101 rruga pa numër. Ai vjen, po të marrëm, të gjithë banojmë me një shtëpi. Do të thënë nuk ndigjova nga kandidatët që ta kenë si agjente mërtimin e rrugën e për vendbanimet. Të paktën vendbanimet që janë më të mëdhaja, ose të gjithë parimisht do të ketë. Unë banojnë në filan adresën ka që numri, nuk ka. Të gjithë janë që po të nxirim dokumentet personale, rruga 101, kretë. Pse o kjo kështu do të trajtohet? Dhe me thënë kandidatët, o da është mere me këtë. Nuk ndigjova si dikush e ka përmend që të qështje, që realisht në shkakton vështisi. Po qëkojmë përrendim, dërgojmë dokumente, se në të gjithë qeshen atje, qëfar është këtë gjysë me shtetit banon me një rrugë, qëfar është kjo, me një adresë. Dhe me thënë, ka probleme reale, për të këtëm piqës të ujë, mas eskivoj përgjigjen, pra këto tema që dominojnë zgjedhje lokale, e realisht nuk e kanë vendin aty. Po tentohet është luftë për vota, pastër, kaq. Profesor, sigurisht kemi pa edhe kemi has, sigurisht edhe këtu kanë ardhur shumë kandidat, ndoshta edhe pa platformë, ndoshta kanë ardhur edhe pa një fletë të vetme për të shënuar spaku diçka. Pastaj kemi has edhe në kandidat ndoshta që sipas mendimit të shumë analistëve politik dhe njerëzve të mirë të rrethanave, nuk kanë qenë ndoshta edhe të përgatitur për të prek realisht çështën e problemeve komunale. Mendoni që subjektit politike kanë bërë kandidaturat e duhura? Çështja e përzgjedhjes u takon vetë partive politike dhe mënyra e procesit demokratik e përzgjedhjes e kandidatve mbrenda subjekteve politike në rastet caktuara edhe ka qenë e shkelur procedura. Por do të them që ajo mbetet vetë partive politike. Tash ato si subjekte garojnë. Ajo se potencion kolegët rreth daljes nga korniza e premtimeve të duhura që kanë bëjnë me zgjedhjet lokale, mendoj se është jo korrektësi nga partitë politike për të nxitur elektoratin për vota të cilat nuk kanë bëjnë me punët e pushtetit lokal. Dhe unë them që gatishmëria e partive politike për të përzgjedhur personat e duhur ka munguar. Ne kemi përsëritje të kandidaturave, të emrave të ndryshëm, të cilët nuk kanë qenë të suksesshëm gjatë mandateve të cilët i kanë pasur paraprakisht dhe përsëri po vazhdojnë me kandidatura të njëjtat person. Tani ku qëndron defekti? Defekti qëndron te sistemi në përgjithësi.
Pra partitë politike nuk kanë arritë të demokratizohen dhe të bëjnë një përzgjedhje të mirëfillt brenda soi të vet. Unë kam pasur fatin të specializoj në shkollën administrative franceze në Paris dhe atje nuk mund ti të kandidosh për kryetar komune, as për pozicion në pushtetin ekzekutiv qendror, nëse nuk ke një specializim të duhur, një vjeçar apo dy vjeçar për punët për cilët ti po kandidon në politikë. Dhe këtu mungon ki filtri jon. Ke vokacione të ndryshme të cilat futen në kandidaturë për kryetar komune për të fituar zgjedhjet, pastaj kur i fiton zgjedhjet, habitet se s'di çka të bën. Mendon se aty ka përfunduar gjithçka. Në fakt aty fillon realizimi i mandatit të tij. Ose ballafaçimi me problemet. Ballafaçimi me problemet. Vaj nuk din ka çanis. Por secili që e merr mandatin ka përgjegjësi ta formon ekipin. Unë them me shumë plot përgjegjësi, komunat tona nuk kanë kapacitetin e dur për përgatitur projekte për thithur fonde ndërkombëtare. IPA fondet neve na kthehen prap në fondet në Bashkimin Evropian për shkak se s'kemi kapacitet thithës. Dhe këto komuna duhet të ndërtojnë staf brenda kapacitetit ekzistues apo të ri që do të jenë gatshëm për përgatitjen e projekteve të mira. Unë thashë se ne nuk kemi kapacitet financiar. Do të ndërlidhem se ishte edhe raportin ndërkombëtar pikërisht për këto IPA fonde të cilat jepen, shumë pak komuna, do thotë me përqindje shumë të vogël, kanë arritur që të kthithin fonde ose për bashkëpunim ndër kufitarës mes komunave. Unë mendoj se bëhen dy shkelje. Do të thonë vetë përzgjedhja e individëve të cilët kanë kontribuar për atë subjekt politik në rastet caktuara ka qenë imponuar. Ne dim se autoritetet e liderëve të partia këto janë maksimale dhe ato vendosin. Më thonë, anashkalohen shumë të në rasteve dhe në ndegët, degët e partive politike cilë do t'japin propozim për emrat e personave cilë do t'jenë në kuvendin komunal dhe emrat e kandidatve për kryetar komunet cilë do të filtrohen dhe të fitojnë legitimitetin e brendshëm partijak. Edhe ky parim është shkel. E tani, pjesa tjetër e përkatësis, kompetencisë të tyre dhe përgatitjes të tyre profesionale është shumë e dukshme se mungon. Prandaj, ne dim se cilat vokacione dhe profesione janë më të afërta të ushtrojnë punën e një kryetarit komunës, apo një antarit në kuvendin komunal. Nuk mund të antarit një kuvendit komunal të vinë dikush që s'ka lidhje bën me shkencat juridike dhe shoqërore, vinë nga shkencat teknike dhe është si deputet në nivel lokal. Më thonë, roli ti është deputet në nivel lokal. Dhe nuk din ligjet. Nuk din proceset. Sa mund kontribon ai proceset e vendimarjes në nivel të kuvendit komunal, që dhe tjetë një pushtet shumë i rëndësishëm në kuadrët komunës që dhe ta kontrolon kryetarin e komunës. Dhe këto janë defekte me cilat ne vazhdimisht për balafaqomi dhe partit politike disi nuk arin të bëjmë përzgjedhjen e dur të personaliteteve që i kanë brenda partijis, po nuk vajapin shansin e tyre. Ose ndoshta edhe nuk i kanë. Po mund të kemi këtë fazë, profesor, si faza e tranzicionit ende, apo kemi përmbyll fazën e tranzicionit? Mund të kemi se ne, potencoj edhe kolegu, ne tre dekada vesh më i kalujmë tranzicion. Pikrish për nasë gjatë neve tranzicionit. Tranzicioni është i zgjatur dhe tranzicioni është një proces kalimtar dhe në kupton një proces shumë të shkurtër. Po ne vazhdojmë se partive politike ju konvenon të jenë në tranzicion. Sa ajo është forma me mirë se si ato të menagjojnë punët ashtu si i menagjojnë. Profesor Shirikve, po kthejemi tek pikrisht tek zgjedhjet, Macedonia me gjitha të në disa cikle zgjedhore ka marrë nota realisht të kalushme, ashtu të them, ose pozitive nga faktorin ndërkombëtar për zgjedhjet të lira, fair dhe demokratike. Realisht, qka mund të presim në këto zgjedhje lokale? Mund të presim Macedonia të përsërit atë ciklin e zgjedhjeve të lira, fair dhe demokratike dhe të pranueshme për faktorin ndërkombëtar, apo realisht do të fillojmë pak prap stagnim të kemi në... Unë mendoj se me 17 tetor, për ato plot kohë sa do të ketë për mu për me votu, mendoj që Macedonia do të kalon me sukses edhe këtë sfit të këti të kësaj procesit zgjedhor. Mendoj që nuk do të ketë ashtë përsim të situatës në teren gjatë periudës e votimi, gjatë procesit zgjedhor, edhe mendoj që me një not mesatare faktikisht, Macedonia edhe këtë fas të procesit zgjedhor për zgjedhjet lokale, do të kalon në nivelin e dur. Pastaj mbetet të shihemi pas dy javë kur do tjetë balotaje, kur do tjetë, krejt më varet tek subjektet politike se si do t'i ngjeshin radhët, për cilët kandidat do të përcaktohen,
aty mbetet te krejt shtabet qendrore zgjedhore që janë subjekte politike, që t'ju apin këshilla vëzhguzve, gjitha atyne personave të cilët juridikisht do të mbulojnë procesin zgjedhore. Po. Zotrin Juhiu, mendoni që me 17 tetorë do të fletë pjekuria politike tek subjektet dhe tek votuesit, apo do të prejka jo të qështja e ndjenjes e rivalitetit? Qka mund të presim realisht me 17 tetorë? Unë pres një punë të suksesme të Komisioni Shtetëror Zgjedhor, për të administratës zgjedhore komplet, pres një pjekuri të elektoratit, mirë për nuk pres shumë përgjithësi nga subjektet politike, realisht të them, pasi jon ato që duket se sikur kanë motive kryetarët e komunave t'i vendojnë për nevojat e veta, jo për nevojat e qytetarëve. Prandaj këtu është ai motivi që besoj se përsi them se subjektet politike në raundin e dytë do të garojnë më ashpër. Sipas vizionit tim, elektorati siç do herë ka treguar dhe do të tregojë pjekuri. Edhe administrata zgjedhore kuptohet, tashmë ka bërë një përvojë. Mirë po, ajo çka po të cëjë kolegu lidhje me... Ne të gjithë fokusohemi të kryetarët të komunave. Disi janë ashkaloj pjesën tjetër të pushtetit lokal. Shtyllën e dytë, kuvendi komunal, parlamenti lokal, këshilli komunal, si do që t'jetë. A ka cilësi? Pa normal se nëse ne e kemi një liqë që partit realisht frigohen, të arin konsenzus, të bëjnë listat hapura, normal se do të futen servilët partijaka të. Normal se do të futen njërës që asë që dun të dinë, as që intereson agenda komunale, ju interesojnë agendat partijake, ma të e për edhe grupeve ma të ngushta. Ishte premtimi se për her të parë, eksperimentale, edhe pse unë nuk mendoj se ka nevoj ky shtetë ma të eksperimentoj në aspektin e sistemi zgjedhor, të futen listat të hapura për këshilla komunale. Pa mandej, nësa jo të regohet si e sukseshme, për zgjedhje të ashme parlamentare, që nuk u bo. Më falë për që për ndërve, se duhet quhet eksperiment, kurse kemi ne Kosovën që shumë vite pas nesh është bërë shtetë, dhe kjo qështje dhe kjo mundësi reale, po bëhet veçmo realitet atje dhe disa cikle zgjedhore, i kemi veçmo me listat të rao. Une nuk mendoj, unë mendoj se është fyjse të quhet eksperiment, shumë fyjse dhe realisht, po do t'i pyjtë një ato që e quhetën eksperimentale atë fasë, të me thonë, politikanë të caktuar, ato do të qapën përgjigje, pse do të eksperimentohet me një proces gjithar, që është fyse, realisht është fyse. Ki popull, pa marë parasysh, të gjithë qytetarët e maqinisë veriut, e kanë tregu se mund kanë vetdije demokratike, mirë po, akoma më tepër do të jenë më agil edhe pak të kërkojnë logaridhanje. E këtu, aktivizmi qytetarë do të jetë pak më i madhë. Logaridhanje sektorit civil, individ, intelektuale këtë merat, të ndalin, zotri, ti ke pas këta gjinë. Për zëdyti, që realizove nga kjo që kërkon votë për zëdyti? Për dhe i po të them, partijit politike disi e ndinë vetën komot të këshilat komunal. E njohën vetën të pari, apo nuk e njohën me dhato, e di struktura e mrençme, shkon rethojnë partijit 17, apo 19, apo 21, nuk i njohim qirët. Që realisht, jenë këshili komunal, ma mirë, ose me fjallori më nëzetë më shumë, parlamenti lokal është një faktor shumë i rëndësishëm i pushtetit lokal. Edhe në kryerjen e detyrave, edhe në plotësimin e agendave, edhe në kontrolin e punëve të kryetarit, po edhe në avancimin e demokracisë lokale, pse jo? Profesor, kemi pasë edhe një anketë në për media, kam lexuar se sa i njihni ato këshiltarët komunal, 95% e qytetarëve kanë deklaru se nuk i njohin këshiltarët. Këshiltarët komunal, ose... Po, antarët e listave, po, për këshiltarë. Kemi këshiltarë, kam hasë edhe une vetë, pikrish në qytetin e Shkupit, ka pas këshiltarë që ka kalu gjithë mandatin, 4 vjeqarë nuk ka marë asë njëherë të drejten e fjales. Një propozim, apo diçka... Pikrish, po. Rëndaj të them, kjo është pasoj e sistemi zgjedhor. Sistemi prodhon defekte në qoqëri, në jetën praktike. Bethan, mund të edhe njërzit sistemet që në ato që prodhën defekte. Nëse disa cikle, 2-3 dekada, u paracitin të gjithat probleme, nuk është defektit e njërzit, është defektit e sistemi. Pra ndaj duhet të korrigjohet sistemi. Ku? Aty ku duhet? Ka ekspert, ka debat, politiko-ekspert, profesional debati, edhe u kry puna. E zgjidhën problemin, jep një kahje tre proceseve. Ne nuk presëm që me njëherë të kryohet situatë ideale. Mirë për të marën proceset ka e mbara po.
Po. Profesor, potencuat pak më parë se studimet ke mbaruar, do thot në Francë, realisht faktorin ndërkombëtar sigurisht na she disi me një interes të veçantë kur kemi cikle zgjedhore, duke pas parasysh se vite më parë pikrisht këto procese zgjedhore janë has i kemi te kalu disi me shumë probleme. Çka i duhet Maqedonisë tani kur pret të marrë datën për fillimin e negociatave për Bashkimin Evropian? Çfarë procesi zgjedhor neve na duhet? Politika i ka defektet e vetë, ashtu si shpotencun kolegët, sistemi i ka defektet. Ne i detektojmë lartë poshtë defektet e sistemit dhe ato duhet të meren me konsiderat dhe të trajtohen. Pra, sistemi kesh prodhon mundësin që liderët e partive politike të kemë pushtetin absolut të imponojnë njerëzit e tyre të afërt. Ti tash voton partin politike dhe nuk di se kënd e voton. A ka më absurditet më të madhë? Më thonë, e voton atët që e ka radhit partia, i pari, i dyti, deri te i 19, i 35, i varsisht nga masia komunës. Pa pas mundësi zgjedhje. Pa pas mundësi zgjedhje. Ti nuk din kënd zgjedh. Faktikisht, këtu nuk ta jep mundësin të zgjedhish njeri unë. Individin cili ti beson se mund të krym punë si duhet. Këtu thjesht e ki zgjedhje merë, apo? Gjithsesi, më thonë, kjo nuk është mirë për demokraci, partit politike duhet fillojnë të bëjnë të kërkojnë zgjedhje që religjore në proces vendimarës ku qytetari do t'i ketë durë të lira të bëjë zgjedhje në duhur. Tash unë e bëjë zgjedhje gjysmak se e zgjedh kryetarin e komunës dhe zgjedh partijin të cilës unë i besoj të liste e këshiltarëve. Po unë mund mos i njofa të këshiltarët dhe ndoshta se kam besimin të i pari po të i fundit ose të ai që është i mesëm listë. Tash unë i bëj padrejtësi zgjedhje, nuk bëj zgjedhje të drejtë. Për shkak se ai që do ta votoj unë, supozoj hipotetikisht, nuk është personi të cilin unë i kam besim. Dhe këto janë defekte reale në sistem që duhet të zgjidhen. Do të thonë, përmendë Kosovën, ka edhe vende tjera, ka edhe forma tjera të sistemit, për shembull defekte në sistem ku janë. Për shembull kryetari i komunës mund ta shkarkon kuvendi komunal. Nëse brenda 6 muajsh ato nuk e formojnë kuvendin komunal, që është absurd. Më thonë, ekzekutivi e shkarkon legislativin. Asë një normë e demokracisë nuk ta jep këtë drejtë. Që mund të jetë e kundër ta. Ka sisteme ku kuvendarët, pra antarët e kuvendit komunal, më shkojnë më lartë, dilë një Serbi. Antarët e kuvendit e zjedhin kryetarin e komunës. Është një pasyrim e sistemit qendror në nivel lokal. Ashtu si që zjedhin deputetet kryetarin e qeverisë, apo qeverin, ashtu edhe kuvendi komunal duhet ta zgjidhë kryetarin e komunës. Profesor, edhe unë të ardhmë të afërt, unë mendoj se kjo do të ishte zgjidhja më e mirë që pasqyron legitimitetin, se ti e zgjedh këshilltarin apo e zgjedh deputetin dhe atyre u jep autorizim që ato ta zgjidhin ekzekutivin. Do të ishte një zgjidhje më e mirë. Në shtetet e Evropës kemi has në fakte të tilla ku vetë qytetarët kanë mbledhur një sasi të nënshkrimeve dhe kanë ngrejt peticion për shkarkimin e kryetarit para se ti s'ka doja fati. Një gjë e tillë te ne nuk mund. Mundur është. Ai që e merr mandatin, do të thonë derisa të përfundon mandati s'ia merr kush, për shkak se ka fillon legitimitetin e qytetarëve. E prandaj këtu kush përgjithësia se si mund ne ta shkarkojmë kryetarin e komunës? Nëse mund ta shkarkojmë kryetarin e qeverisë, pse mos mund ta shkarkojmë kryetarin e komunës? E këtu është logjika e funksionimit drejt të legitimitetit. Që ai e fiton nga vota e qytetarëve ose deputetit. Ose pozicioni betonuar si duket për 4 vite. Pozicioni betonuar absolutisht. Prandaj, ajo që përmendet, që pyetja ju që parashtrohet, normal, karta evropiane e veçevrisës lokale përcakton parimet e funksionimit të veçevrisës lokale. Shtetet e respektojnë atë për shkak se është një emir e përbashkët dhe një standard që duhet të zbatohet në praktik. Ka shumë defekt. Akoma kemi problemin e transparencës financiare të komunave. Akoma kemi probleme e tjera shumë reale të cilat lidhen ngushtë me parimet e funksionimit të veçevrisës lokale. Kryetari i komunës është i pari i cili mund të bastardon edhe vullnetin e qytetarit, më thonë, ka instrumentet e tij ai se si mund të disiplinon një këshilltar. Qoftë të partijës vetë, qoftë të partive tjera oponentve politikë. Më thonë, kjo është e patolerueshme në demokraci. Sa i merë një pushtet absolut. Jo rastisht keni raste ku ka qenë ministër, më mirë duket të jetë kryetar komunës se sa ministër.
nuk është e rastishme ajo. Sistemi aty ja toleron që të bëhet kapoti tuti kapi atje, të funksionon si don ai, pa kurfar kufizimesh. Prandaj këto defekte në me kalimin e kohës duhet të pastrohen. Ajo që mendoj se duhet të rritet është edhe transparenca, llogaridhënia, pasurimi i veçfaqeve dhe raporteve financiare që japin kryetarët e komunave. U mendoj se ka raporte të revizionit për shpenzimet që i bën kryetarët e komunave dhe ato mbeten si të tilla vetëm konstatime. Dhe askush sot deri sot nuk është përgjigjur për keshpërdorim të pozitës zyrtare, për tekalim të mjeteve financiare që i ka përdorur. Më thonë, është e logjike se në çdo vend, dhe çdo funksionar duhet të ketë një limit të shpenzimeve që duhet t'i bën ai gjatë ushtrimit mandatit. Nuk mund ta i të porosit falshpreh 2 tona kullore për një sezon, ose të harxhon 5 ton naft brenda një vit. Ku është përgjegjësia e tij? Ku është transparenca e tij? A është dënuar ndonjë kryetar komune për shkelje të këtilla? A ka shkelje të këtilla? Ka sa doni. Prandaj sistemi ka defektet e vet. Pa. Ose e ka mbrojtjen e pushtetit qendror dhe s'është problem, dikush mund të harxhon sa dot. Profesor, po pikthehemi çdo herë tek ne flitet disi për ato parregullsitë zgjedhore të cilat na u kanë bërë edhe si shprehje e natyrshme. Këtë vit do thot po vendoset metodologjia e parandalimit të keshpërdorimeve me sjelljen e aparatave me identifikimin e votuesit përmes gjurmëve të gishtërinjve. Do të jetë kjo një metodologji ose një argument plus që mos të thiremi më në keqëpërdorim eventual të votave? Unë mendoj që para se tishtë sjellë kjo formë, kjo metodë e me gisht këçëtar për me gjurmët e gishtërinjve, po. Gjurmët e gishtërinjve, është dashë me pas trajnime, fillimisht, në organizatat ndërkombëtare, me Kosovën që e përmende, po të njëtë në formë e ka apliku, edhe vazhdon që ta aplikon, edhe shumë vendet tjera në rajon. Unë mendoj që është dashë kjo pak më herët që të pak të një vit kishte pas trajnime, gjdo subjekt politik një pas në trajnime antarët e vetë, për të azbërthy më mirë antarëve, simpatizantëve të vetë, trupit votus të vetë, tjeshtë, është mirë, kjo është për të përshëndet, po është pak me vonesë. Profesor, çka mund sjell kjo metodologji e re e votuesve? Mund na shlyhet disi nga mendja ato keqpërdorimet eventuale të cilat fliten çdo herë pas zgjedhjeve? Shqyrni skepsa apo skepticizmi nuk do të hiqet plotësisht. Unë parimisht e shoh si hap pozitiv, megjithatë tha profesori, varet sa janë të trajnuar persona që udhëheqin me të. Nëse mjete që në aty, për çdo respekt, është një hap drejt transparencës zgjedhore. Nëse edhe personat që janë të trajnuar, edhe gjithë procesin në Komisionin Shtetëror Zgjedhor, është transparent, kuptohet nevojitet e transparencës ligjore, edhe është në regull. Mirë po, desha të potencoj edhe diçka. Ajo që mendoj, nuk jam jurist nga profesioni, po mendoj, kështu edhe logikisht, se sankcionet dhe shkelzve të kodit zgjedhor, të shkelzve të normave ligjore, du të rriten, të bëhen më rigoroze edhe më të zbatushme. Ne sot kemi edhe kodin penal, tash nuk e di profesori i din ma të afer të ka materjen, edhe kodin zgjedhor, që parashin sankcione. Këndigjusi jenë zbatu, po jonë mas të madhe. Të me thënë, këni kujdes, demokracia do t'jetë agent që nënkuptohet të partit politike. Të gjitha partit politike, me pak për jashtima që pëtëvarëm të iradhitim, kanë nga një epitet demokratik. Si funksionon demokracia e mrençme? Qëka në eksportojnë, kushtim ishtë të njashtë në shqyqëri? Raportet e mrençme i për cilin jashtë në përmes sildes funksionarëve, intransparencës në institucione, e kështu më ratë. Nësot kemi një situatë, jo vetëm këtu, po është fenomen fatë këtë ishtë pak më i gjërë, kur vendimet politike janë më të rëndësishme, më të fuqishme, edhe më ndikosin në shoqëri se vendimet e institucioneve. Ose në vendimet politike, drejt për drejt, transmisionohen barte në institucione. Unë kam edhe një kriterë se si e mati. A është një qeverisje e mira apo e keqe? Shumë thjeshtë është. Nëse përmison jetën praktike të qytetarëve, është qeverisje suksesshme. Nuk e përmison jetën, nuk është qeverisje suksesshme. Shumë eksakt është masa për të matë.
Pra, e gjithë retorika mund shërbej. Thuhet se politika është esenc, në esencë retorik. Jo, është veprim praktik, është veprim konkret. E pat në Austri që ka i ndodhi aty kryeministrit atje, për dy ditë, për dyshim e dul. A i mund mos del fajtoa, nuk e dim që ka do del. Mirë po, ja bëni të mundshme që hetuesia të bëj punën e vetë si duhet, pa ndikim. Nesër mbas 7-8 muaj, 1 vjet, 2, 4 vjet mund ta kemi përsëri këtë ministër, si shembull vetëm e mora. Mirë po, ja bëni të mundshme drejtësisë të hetohet edhe të bëret realisht që mos ketë dyshim. Pra, nuk ka demokraci, nuk ka jetë cilësore pa demokraci. Do të thënë, nuk është parajsë demokracia. Mirë po kërkon, pra është transparencë, është qeverisje përgjithshme, mirë po kërkon edhe aktivizmin qytetar. Nuk mund njerëzit tonë vetëm të ankohen, se nuk bëhet kjo, zbohet ajo. Orë no, kje ditën e votimit, dil voto, merë përgjithsi. Nuk dil voton, edhe mantej ankohet kritikon. Parimisht, nuk kje në vendet perendimore, nuk kje të drejt kritike, nuk kje të drejt ankese, nëse nuk merë pjesë në votim. Edhe kjo kështu. Profesor, realisht kishim tash edhe regjistrimin e popullsisë. Sa realisht kjo do të na ndihmon në një farë mënyre ti te i kalojmë ato mundësite sigurisht spekulime ose keq përdorime ose diçka të tillë të vetë zgjedhjeve. Po, procesi u realizu, përfundoi, por do të shohim fund rezultatet. Pra, ka një kohë caktuar që duhet ta presim derisa dalin me dhëna zyrtare. Mirë, po me gjithë kjo, a mund të ndihmon në atë në spekulimin aty ti largojmë ato spekulimet aty? Çështja e regjistrimit dhe pastrimit listës zgjedhore janë të ndryshme. Do thonë ne nuk arritëm politika, jo, nuk arriti të pastron lista zgjedhore. Sa herë partitë politike vinë në pushtet, muajin e parë flasin këtë dhe pastaj e futin të harrueshme. Kishte një pastrim, mirë po ishin numra shumë të pak të cilat u largon, të cilat është e pamundur në numrat, në ato statistika të regjistrimit, të dalin ashtë numëri mathi votuesve. Prandaj kjo duhet bëhet. Kur do herë duhet bëhet sa më shpejt, as më mirë. Pyetjen që parashtrua lidhur me evidencën me vjet papilarit, gishtit apo, është hap pozitiv, por unë mendoj se nuk mjafton. Neve na duhen shembujt mirë dhe praktikat mira evropiane dhe ndërkombëtare. Marim një praktik mirë të Estonisë. Apo, votimi elektronik. Pse mos jepet mundësia që njerëzit votojnë nga shtëpia ose nga aparatet vendosura në publik me... Do të rritin dyshimet, profesor, për spekulime... Jo, dhe më thonë, akoma më keqë është në këtë formë, përshkak se ju e dini se çfarë mentaliteti kanë subjektet politike dhe aktivistet politike të na. Ka dalë, ka votu, veçanërisht shikanohen personat të cilet nuk janë të përcaktuar politikisht. Hën, ka votove ti, a votove këtë, a votove atë. Dikush do të voton nga shtëpia. Leni rehat ato, le të voton nga shtëpia. Thjesht njerëzit janë kurios të dinë se për kënd ke votu. Më thonë, a i futet në të drejtën tënde personale për përzjedhen që e ke pas. Fundi s'du të din as buri dhe gruja kush kënd të ka votu, jo edhe personat më lartë. Prandaj, bindja politike këtu thjesht dhunohet dhe ka njëherë njerëzit votojnë për hatër, nuk votojnë për shprejhjen e bindjes së tyre reale për çka ato mendojnë, ose nga gjykimi publik i rrethit se këto janë shumicë e kësaj partie dhe ne do të votojmë këtë parti për kundra asaj se ti mund mendosh ndryshe. Dhe friksohesh nga fakti se ja, pra këto do të mendojnë ndryshe dhe ato i kanë njerëzit e vetë të cilët e ndjekin procesin zgjedhor dhe besoni se edhe ato e dinë se për kënd kanë votuar ju. Prandaj, sistemet bashkohore kërkojnë zgjedhje bashkohore. Dhe mendoj se nuk është e mjaftueshme vetëm kjo. Më të keni edhe shembuj ku procesi zgjedhor edhe inqizohet. Nga kish përdorimet e mundshme që mund të bëhen, dhe ajo është si dëshmi materiale nesër për proces gjithësor. Është e pamundur në këtë sistem të funksionimit që të evitoni të gjitha mundësit e kish përdorimit të zgjedhjeve dhe të vullnetit të qytetarit. Pra, akoma jemi në fazën fillestare ku ne duhet të dëshmojmë transparencë dhe korekci në marrën e legitimitetit të secilit funksionar. Flasim për pushtetin lokal. Pra, kërkohet akoma shumë punë, kërkohet praktikat mirëfillta ndërkombëtare që ne të modernizohemi për të pasur një cikël zgjedhor më korekt dhe që do të shpreh vullnetin e lirë të qytetarit. Ky sistem nuk garanton shprehjen e lirë të vullnetit të qytetarit. Profesor, sigurisht ai fokusi më i rëndësishëm do thotë dhe i subjekteve politike është vendos në komunat më të mëdha, ashtu ta quaj,
urbane. Të gjitha partitë politike, si duket synimin e kanë tek këto komunat, do thotë Qajiri, Tetova, Gostivari, Kërqova dhe Struga përmenden si ato bastionet e fuqishme të cilët do të faktorizojnë një subjekt politik. Mirë për nga ana tjetër po anashkalon komunat rurale, të cilat me gjithatë nuk qojnë interes tek votusi. Çka mendoni tek këto komuna, a mund të ketë rreth të dytë, se përmendet pak më parë se në shumë komuna do të ketë rreth të dytë, mirë po në disa komuna do të vendoset edhe në rrethin e parë? Po unë mendoj që këta subjektet politike, fort komunave rurale nuk ju japin prioritet gjatë procesit të kampanjës zgjedhore, veçanërisht si asë njerë më parë, nga këndë vështrim jenë, fokusimi që është bërë për Tetov, për Qajir, për Gosivar, për Struk, por në veçanti edhe një garë shumë ngusht, edhe shumë me popularitet madhë, që synohet të sfidohet është Kërqova, me kandidaturë pavallu e kandidaturë subjekteve tjera politike. Unë mendoj se këta subjektet politike këta i shojnë si bastione, edhe mendoj që në Tetov do të ketë balotash, në Qajir do e kryje rundi parë. Në Strug do të ketë balotash, mendoj nuk do të ketë balotash, do të dihet fitusi me rundin e parë. Në Kërqov do të ketë, mendoj, do të ketë balotash, në Gosivar do të jetë pa balotash, për shkak se nuk do të hynë në subjekte politike, po në kandidaturat pa mos përmend emnat, shumë kandidat subjektet politike kanë bërë gabimin matë madhë, që për streti herë, për skatërti herë, kanë kandidu njëtët njerës, gjënë që do t'i demotivon dalja në rondin e parë, edhe kështu që nuk do të arjet përqindja, edhe do të shkot në balotash. Men, këta komuna që i përmenda, mendoj që jam shumë mëse i sigur se këto që i përmenda, disa do të shkojnë në balotash, disa do të përfundojnë me rondin e parë. Prognoza shumë interesante, profesor. Është kënë bështrimi jem, përshkak që dalohen prej kandidaturave të përparshme, përshkak që realisht të flasim, dhëtë ju marrë kohë një minutë, hishë ma te, për nuk ju marrë, realisht këta zgjedhjet determinun situatën teren shumë, se këta vendbanime që i përmende, nuk du t'i apostrofoj edhe vendbanimet e komunave rurale, vërtet këta komuna kishin probleme serioze. Unë vinë nga Tetova, dine që këndë vështrim jem është halët dhe dertët e shqiptarve janë shumë të mëdhoja qytetarve në përgjithësi. Po lere më mos flasim për Qajirin, që kam pas mandat më tepër se ky kandidati, edhe mendoj që nuk janë kandidaturat plokshta disa subjekte politike që kanë zjevë, që nuk kanë 3 mandate, 4 mandate, dikush garon për spari herë, edhe unë mendoj që ata që garojnë për spari herë, është mirë që populatat ja vjet një mandat 4 vjeçar për të testu në lidhje me ata që e ka prezentu gjatë platformës për zgjedhjet lokale. Profesor, çka mund të presim dhe realisht këto komunat e mëdha apo faktorizojnë subjektet politike në një farë mënyre dhe prandaj edhe vendoset theksi i veçantë? Po, si kujdesit, po, është vërtet, se faktorizohen në komunat e mëdha, duke thonë, nuk o njësoj përka pesha politike, përka numri i votuzve, përka reputacioni partive, përka ndikimi komuna me 200.000 banorë, themi kushtimisht edhe me 25.000 banorë, ose me 4.000 banorë. Mirë po, a dinim se bojnë partit politike këte? Fokusohen në qytetet e mëdha, themi kushtimisht kryeqytete, në rrethana tona, që është pregatit që për zgjedhjet e ardhshme. Gjithë një mesaj, është një regull në hullumtimit politikologike, që thotë, jo për rrethana tona, po në përgjithësi në Evropë, partia e cila e fiton kryeqytetin, zgjedhjet e ardhshme i ka të fituara. Është mesazh, do të thënë, është orientim psikologjik, një farë lloj sondazhi orientues se pas zgjedhjeve të ardhshme ka duhet shkohet. Prandaj edhe partitë e kanë tumultuar këtë gjë e din si detale dhe prandaj fokusohen te komunat urbane më të mëdha që kanë ndikim, që është mesazh për votuesit se ja, ne jemi të fortë dhe zgjedhjet e ardhshme ne pas një farë problemi i fitojmë
Gjithnjë kjo nuk ka të bëjë me votuesit tradicional partijak që janë të njënit blok të qetrit apo të një bloku më të vogël, gjithnjë fitoret politike I sillin votuesit ose që nuk dalin, që nuk kanë dalë më herët, ti motivosh të dalin ose që janë të papërcaktuar. Faktikisht në rrethana tona ato që nuk e lidhin mirëqenien e vetë për drejt për drejt për partitë politike, po me veprim gjarinë vetë, me punët e veta, jenë të konsoliduar, pra kanë raporte korekte në institucioneve, ajo, është, ajo pjesë elektoratit e papërcaktuar gjithnjë edhe gjithkund, ajo sill fituesi. Prandaj është kjo. Pra, profesor, këto komunat të cilat I theksuam pak më parë, si më të mëdha, ti themi ashtu, mendoni që do të kryen në raundin e parë, apo do të kemi mundësi që qytetarët akoma të selektojnë kandidaturat e kështu me radhë? Është vështirë për të thonë se në raundin e parë do të ketë fitues. Unë jam skeptik, duke marrë në konsiderat lëvizjet politike, aktivitetet që I kam bërë, të them se përqindja më e madhe do të shkojnë në balotazh, do të shkojnë në 29 tetor, do të kemi raund të dytë, dhe atëherë do të shpalosen fuqit që I kanë maksimale të subjekteve politike, dhe këtu kuptohet se ato do të punojnë në drejtim të marrjes së pushtetit lokal, siç potencoi profesori, që pushteti lokal njëherë është pasqyrë për zgjedhjet të ardhshme parlamentare të cilat na presin. Nëse ka ndryshim drastike të asaj që potencon edhe profi, andaj është se këto zgjedhje do të kërkojnë pastaj edhe zgjedhjet parakoshme parlamentare. Nëse ka ndryshime të mëdha ashtu siç pohohet, por do të shohim, do të presim ditën e diel. Dhe pas ditës diel vjen e hëna ku do të ulen subjektet politike, mund të ndryshojnë konceptet, deri sot e kanë kritikuar njëri tjetrën, pra deri në ora 12 mund ta kritikojnë mes natë, pastaj ditën e hënë mund bëhen bashkë për sfidën e radhës për të fituar zgjedhjet, por janë interesa konkrete, janë interesa lokale, konkrete, dhe mund të keni raste ku subjekte politike në nivel lokal të veprojnë ndryshe nga direktiva e partisë. Për shkak janë konkretisht janë interesa lokale. Të cilat raste kanë qenë të pakta megjithatë? Kanë qenë të pakta, po mund të ndodhë edhe kjo. Prandaj ajo që ka ndodhur në paraskenë e din është për publikun. Po ajo që ka ndodhur prapa skenë nuk e din publiku. Po është reale. Prandaj do të shohim se kjo që ka ndodhur prapa skenë sa çfarë rezultati do të sjellë. Po. Dhe zgjedhjet mendoj se pjesa më e madhe do të shkojnë në raund të dytë për të determinuar edhe fituesit. Na kanë mbetë edhe pak minuta deri në fund, mirë po kemi edhe shumë pyetje sigurisht për të shtjelluar. Profesor Zotri Azizi përmendi që këto zgjedhje lokale mund të na sjellin edhe një në zgjedhje të parakoshme parlamentare. Mund të vijë një gjë e tillë nëse ketë ndryshime të subjekteve kështu më radhë. Po ato që tha profesori është e vërtetë se veçanërisht javën e fundit fushatës është reciklu kjo vazhdimisht, edhe unë besoj, edhe të them të drejtën, uroj që të ketë zgjedhjet parakoshme parlamentare. Pse kështu? Çka i duan vendit? I duan vendit, vendi ka probleme shumë, ato që e potencova më herët. Unë nuk, qëndrimi im personal është, Maqedonia ka problem serios me Bullgarin, me shtetin fqin, Bullgarin. Nuk është kontesti me Bullgarin, një cikur me Greqin që u përfundu me një ndërmjetësim që është për të falënderu Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Mirë po, me zgjedhje do të shtyhen këto probleme, nuk zgjidhen probleme. Barë do të marrin, mendoj që barë do të marrin gjitha subjektet politike. Do të jetë para prakesh një qeveri pak me zgjerume, dhe kështu që edhe ti pregadit zgjedhjet në prill të vitit të arshëm, edhe mendoj që do të kemi një shumicë solide parlamentare në zgjedhjet që do të pasojnë në prill eventualisht, dhe se do të marrin barën e përgjësis, për shkak që bashkimi evropian nuk i bëhet vonë se ne, nëse nuk i bëjmë detyrat e shtëpisë, si komunitet flasë, në përgjësi si shtetë, nuk i bëhet vonë, të që keni kryu detyrat e shtëpisë, në këton qështja me Bullgarinë nuk pretë, nuk mundët kjo përbërje që ta vendosë Maqedoninë binar të drejtë, kundrejt zhvillimeve që pëndodhin aspektin politik dhe diplomatik me Bullgarinë. Duhet marrin përgjësi krejt subjektet politike dhe mendoj që zgjedhjet e parakoshme do ta determinojnë situatën më pastër dhe do të shifet në muajt e ardhshëm. Profesor, shkurtimisht, mendoni që do të na nevojiten zgjedhjet
parakoshme parlamentare dhe a mund të na sjellin zgjedhjet lokale deri tek zgjedhjet e parakoshme parlamentare? Po jo rastisht zgjedhjet lokale gjithmonë caktohen në mes të mandatit të një qeverie katërvjeçare, të shihet domethënë ka lëvizet kursi politik i qeverisë dhe realizimi. Ashtu që realisht ka pasur raste shkurti bie, nëse mund të ndodhë delegjitimimi i këtij koalicioni, që detyrimisht mund të kërkojë një periudhë tranzicioni një qeveri gjithë përfshirëse, e gjitha kjo hipotetikisht, në rast se na dalin rezultatet ashtu si kalkulohen, mund të ndodhë delegjitimimi i një politike qeveritare, edhe pse janë zgjedhje lokale, megjithatë përmbajnë mesazh politik, nuk janë jo politike. Mirëpo me çfarë thotë kryeministri Zaev në disa raste ishte decidë se këto bëhen fjalë për vetëm për zgjedhje lokale dhe nuk mund të parashihen zgjedhje të parakoshme. Po, po çdo zgjedhje krijojë rrethana të veçanta, të cilat më vonë mund të kenë reperkusione në nivelin qendror. Ashtu që ka mundësi realisht të delegjitimohet kjo shumicë që do të kërkojë detyrimisht, nëse delegjitimohet, domethënë dallimi drastik mes asaj që ke marrë para një viti e ca, edhe sot që merr, edhe pse potencialisht pse nuk janë zgjedhje parlamentare, janë lokale, mithatë e tregojnë disponimin politik. Prandaj janë edhe votbesimin parlament, prandaj janë edhe zgjedhjet lokale. Jo rastisht janë mes të mandatit për ta testuar politikën e qeverisë. Mund të delegjitimohet. A duhet të selektojmë zgjedhjet lokale me ato parlamentare? Mund të krijohet kryeministri Zaev në disa raste potencoi se mund të rritet edhe shumica qeveritare dhe nuk ka nevojë thatë që të shkojmë edhe në zgjedhje të parakoshme parlamentare. Votuesi do ta determinon atë. Domethënë, tash premtimet jemi në përmbidhje të fazës elektorale. Premtimet mund të jenë nga të ndryshmet, por votuesi është ai që vendos. Demokraci votuesi vendos. Se si do të jetë nuk e dim. Unë nuk spekuloj për atë se si do të jetë rezultati zgjedhor. Ja marr të drejtën vetes të flas për këtë çështje, pasi që votuesi është ai që determinon, nuk varet nga vullneti im apo nga dëshira ime. Po. Prandaj konsideroj që rezultati zgjedhor do të jetë një impuls për atë se çka do të veprohet më pas. A do të vazhdon koalicionimi apo do të ketë një koalicionim tjetër me aktor të përgjithësuar? Do të shkojnë do të mbesin. Rëndi parë do t'i pashqyron disa... Jo, rëndi, dhe më thamë përfundimi i zgjedhjeve, komplet përfundimi i zgjedhjeve lokale, mund t'jep një pashqyr tjetër nga jo që e kemi sot, në përfatësim politik. Pa. Dhe unë me sa kam bindje, ndoshtë atë bloku politik shqiptar, nuk do të ketë shumë lëvizje të elektorati, se sa do të ketë të bloku politik Macedonës. Arsyeja mund t'jetë edhe çështja që lidhet ngushtë edhe me aspektin e marrëveshjes së Prespës dhe bisedimeve që bëhen me Bullgarinë për zgjedhjen e problemit me identitetin. Do thotë pala Maqedonisë ka gjasa më shumë të kemi lëvizje të elektoratit se sa të pala shqiptar. Po. Profesor, pse tek elektorati shqiptar, sidomos ajo pjesë na intereson, pse dalshmëria nuk është asnjëherë dikon sillemi çdo herë aty rreth 50%? Po, aty shprehet paknaqësia ndaj mospunës të kryetarëve të komunave. Në përgjithësi, nëse flasim në aspekt të nivelit lokal. Për shkak se premtimet janë shumë të mëdha, pastaj shkojnë 4 vite, shkojnë edhe 4 tjera, bën 8 vite, po të njëjtët njerëz, dikush edhe 12 vite, edhe nuk ka rezultat konkret, edhe zhganiet, edhe nuk e përçafon atë ditë me dalë në mënyrë madhështore, me dalë me votu për një kandidat tjetër, mos mi dhon hapësirë për mandat 2 ose 3 tjetër kujna. Këtu është më tepër bëhet nga zhgënimi dhe tot ku votu para 4 vite, ku votu para 8 vite, nuk ka rezultate konkret, un ballafaqohem me problemet elementare, nuk ka zgjidhje. Po. Profesor, edhe në zgjedhje parlamentare edhe në lokale, të kemi pikërisht atë dalshmëri. Si mund të rritet kjo dalshmëri dhe a mund të presim pikërisht atë rivalitetin të cilët e përmene në fillim të emisionit që tjetë një farë motivi shtes për që të kemi dalshmëri më të madhe? Shënë, a një dukuri konstante të troj shqiptare në Maqedoni që dalshmëri është me e vogull. Kjo nga jo se njëzit disi karane a mulli. Shumë shpejt e humbën besimin, pritën vitet 90 ndryshime shumë të mëdha për të përgjëhershme, që do të thotë se zhgënjimi mirë, po nuk është arsyetim ajo. Pra, nëse do të ndryshosh, fillon nga vetveqja, dil voto. Askush nuk të thotë për kënd votosh, si të votosh. Do të thonë është e drejtë e garantuar. Nuk është shprehje e zhgënjimit e mlefit
të biesh në apati, të ishte shpia, mos e shprehesh qëndrimin tënd, edhe nesër të dalësh të komentosh atë. Jo, urdhno, dil voto, e gjetë garantuar, procesi është i kontrolluar, i monitoruar, pra, është, kërkoj ndjes, pra, është çështje e një kulture më agile politike do tjetë, pra, nëse nuk pajtohesh me një politik të caktuar, mos ja lisho terenit, dil e voto kundër atij që s'pajtohesh. Pra kjo do të jetë motivi. Mirë po abstenimi jo. Abstenimi nuk arsyetohet, nuk është i arsyeshëm, edhe këtu, prandaj e përmenda demokracinë, fillim si një komponent shumë të rëndësishme, ku të gjithë kanë përgjegjësitë e veta, edhe institucionet shtetërore, edhe partitë politike, edhe votuesit. Pse votuesit duhet të shërbejnë, nuk duhet të jesh parti politike rregull, por në shprehe vullnetin tënd ta që si mendon ashtu. Mirë po dil, voto, shprehe ndryshimet më të mëdha. Politike vinë në përmes të zgjedhjeve, kjo do tjetë e qartë. Çdo njëri që nëse ankohet edhe kritikon, nuk ka dalë të votoj, moralisht nuk ka të drejtë. Pra, unë do kësha apel jo qytetarëve, pra nuk i merë të të bëjmë apele, thjesht një analizë objektive për vetëdijsim të për momentin politik, është se nëse nuk pajtohesh me një politik të caktuar, gjim lefosur, nuk janë realizu pritjet e kështu me radhë, dil, shprehe vullnetin tënd ashtu si mendon. Pra, e vetëmja formulë për arritje e ndryshime është votimi. Ska qëtë. Profesor Azizi, mendonin disa shtete evropiane e kanë edhe dalçmëri në zgjedhjet si obligative. A duhet jetë edhe tek ne një zgjedhje tillë? Mendoj që po. Mendoj që po, për shkak se atër participimi qytetar dhe legitimiteti të cilën e fiton, kryetari komunës do të jetë më i madh, i nivelit më të lartë. Tani, edhe nëse bëjmë një në bas të dhënave statistikore, pra dashmëria në zgjedhjet lokale është më e madhe se sa në zgjedhjet parlamentare. Veçanërisht në raundin e dytë për shkak se partitë mobilizojnë më tepër dhe raundin e dytë veçmë interesat janë më konkrete dhe dihet është A, është X apo Y. Duhet të përcaktohen dhe këtu partitë e shkelin pedalin e gazit më tepër. Do të them që në një perspektivë të ardhme, votimi do të bëhet i obligueshëm. Dhe kjo do të sjellë në rritjen e legitimitetit të politikanëve që të marrin kushtet. Edhe për liqin, po. Profesor, realisht në këto zgjedhje do të veçohen edhe nga fakti se për herë të parë, ndoshta kemi subjektet politike, kanë një në një farë mënyre koalicionime, ashtu si e quajtët ju, ose bashkëpunime. A është dashtë subjekteve politike një gjë e tillë dhe çka do të përfitojnë nga këto bashkëpunime? Unë sërish qëndroj në atës që e tash më herët, termi bashkëpunim, koalicionim është e njëjtë. E kanë bështet një një tjetërin dhe kanë dhënë sinjale që në ato komuna ku do të shkohet në balotaj, do të kenë bështetjen e subjektit që kanë arë. Që faktikisht që në bastë mardeshe se këta kanë mardeshe bashkëpunimi. Realisht a flasim, kjo është koalicionim me ko. Për deri sa derë të të më kërshove më bështes këtë kandidat në rondin e dytë, në Struk, në Kërqov, faktikisht e Potencova, në Gostivar, në Tetov, në Qajr. Koalicionimi, profesor, nën kupton edhe si kur të kishin edhe listat të këshiltarëve të përbashkët? Jo, është koalicionim për të parin e qytetit. A nesër do t'i merë ato benefitet që e mbështet në balotash. Do t'i kërkon e subjekt politik. Në varsisë se si janë morë vesh për atë marveshën e bashkëpunimit ta për atë koalicionimin, saj nesës subjekt politik do t'i kërkon edhe në Qajer, edhe në Tetov, edhe në Gostivar, edhe në Kërqov, edhe në Struk, do t'a kërkon hisën e vetë në suazat të këshillit komunal. Atysh, pastër jenë punë. Edhe unë mendoj që, me që deshta të përfundoj, si apel masovikisht qytetartë, pa dalim bindjesh politike, pa dalim komuniteti, dalin në mënyrë masive, të shprehin mandë votës lirë, vullnetin e vetë për qeverisjen lokale, për 4 vitet e arshme, për përmisimin e gjendjes. Profesor, realisht sa përfituan subjektet politike nga kjo dhe a mund të konstatojmë se ndoshta ato votat të cilat mund t'i bardhin subjektet politike për një ose për tjetër subjekt politik nga etniteti tjetër, a do t'ket ashtu dëgjueshmëri, do thot të 100%? Besoj se te ka një pjesë, thash, është... Mendon që i kontrollojnë votat... Një pjesë të votave, thaj e përmendë edhe në fillim më herët, e kontrollojnë partitë politike gjithsesi,
edhe të janë vota tradicionale, elektorali i tradicional një partijet të caktuar, edhe aty ka ndikim. Prandaj jo rastisht e potencova. Ndryshimet vinë nga elektorati që është më i pavarur, pra kushtimisht thonë. Do të thonë nga elektorati që nuk është i përcaktuar partijakisht, po që fatkeqësisht ka rënë në apati edhe refuzon të dalë në votime. Ndryshimi prej aty vjen. Edhe nëse kjo pjesë e elektoratit, kjo kategori del në zgjedhje, del në votime, pardon, besoni se ndryshimet vinë. Jo vetëm tash, gjithherë. Do të thonë ato subjekte të cilat arrin ta motivojnë këtë pjesë të elektoratit që janë të papërcaktuar partijakisht e potencoj, nësa ato e nxjerrin në votime, ndryshimet vinë, gjithsesi. Pra, profesor Azizi, a mund të ta definojmë se ky koalicionim në zgjedhjet lokale është një farë treguesi se mund të presim edhe në zgjedhjet parlamentare të jetë ky koalicionim pak a shumë i subjekteve politike, apo mund të ndryshon? Do ndryshon. Unë kam bindje se do ndryshon. Për shkak se ajo që ka ndodhur mbrapa skenë, e dëshmon këtë. Gjithë ato të cilët punojnë mbrapa skenë e kuptojnë atë çka do të them. Përgjithsi, tregoj që nga e hana do të ndryshon kursi politik dhe këto koalicionimet unë mendoj se nuk dhe qenë qëndrushme. Aq më tepër, unë nuk pres që votuës i Macedonas të voton një kandidat për kryetar komunit shqiptar. Praktika ka treguar, unë nuk di se sa kjo do të jetë qëndrushme, aq më tepër sa që tani në raundin e dytë do të ketë koalicionime ndoshta pak më të çuditshme se sa ato që i presim ne. Do të thonë, do të tekalojnë atë që ka qenë deri tani në fushat. Mund të keni koalicione më ndryshe nga ato të cilat i keni pa deri sot në fushat. Po, edhe pyetja fundit sigurisht, profesor, po filloj me juve, kemi rastin e Haraçinës në vitin 2017, i cili kaloi tek subjekti politik Macedonas me një kandidaturë shqiptare, rrezikoishte realisht shumë komuna e Bërvenicës, por edhe e Kërçovës, dora në zemër për shkak kandidaturave. A mund që këto tre komuna, Haraçina, Bërvenica dhe Kërçova, prap na rrezikojnë? Unë nuk besoj që subjektet politike do ta kenë përgjegjësinë, mbarësisht se si do ta orientojnë elektoratin. Unë kam qenë edhe kundër atëherë pikërisht në studion e juaj kam qenë, që para 6 vite në zgjedhjet parlamentare faktikisht, kur nga dëshprimi madh elektorati shqiptar dha një partije të caktuar Macedone 50.000 apo 60.000 vota. Nuk guxojmë ne si shqiptar, subjektet politike këta është dashur ta koordinojnë më herët, nuk guxojmë ne të delegojmë vota apo të votojmë trup votus të një subjekti tjetër politik faktikisht, e cila nuk përfaqëson interesat e këtij qytetari. Është bërë gabim, unë kam qenë kundër atëherë që nga dëshprimi i madh që ishte tek elektorati shqiptar, po e potencoj sërish që ju dhan një parti e caktuar me Maqedonë 50.000, 60.000 vota. Në retrospektiv, ajo ka qenë gabimi më i madh nga faza e tranzicionit deri në ditët e fundit. Këmbështrimi jem, ka qenë gabim. Këtu në Kërçov, ai që do të hecë faktikisht në rondin e parë me vota më shumë, le të jenë edhe 100 vota më shumë, 200, do t'i hapë dorën edhe bashkërisht, nuk ka vetëm me pres konferenca, do të me dalë me mbështet publikisht, mi bashku shtabet qëndrore edhe aty do të me qenë kryetarët e partive që të paktën me një tubim mi bashkangjit, mi lidh flamurat edhe mi adhon për parsin kandidatit shqiptar. Nuk kemi që kanë në Haraçin, nëse një kandidat i një subjekti politik në basë sondajëve e nxjerë 34-36%, subjekti në dytë shqiptar e nxjerë 22%, që ka pret ajo parti politike apo i kryetari asoj dege, që ka është përgjegjës, që nuk i bashkon flamujt edhe mi adhon dorën për rondin e parë edhe me hecë procesi në favor të kandidatit shqiptar. Nëse duhet ta lypim fajin, atëherë në Bërvenicë kush na ka faj që subjektet politike shqiptare kanë kandiduar me 4 kandidat? Atëherë u desh të kompenzohet faktikisht, pavarësisht të përqindjes së popullatës, nuk është bash ashtu. Për shkak se kemi zotrin Enver Pajazitin si kandidaturë e pambarur dhe kemi 3 subjektet politike të cilat kanë do të garojnë për 9.000 vota. Sidomos çështën e Bërvenicës e kemi analizuar bukur. E kemi analizuar. Ktu unë mendoj që zoti Enver Pajaziti është dashur të rriqet me kohë, se është mandati i tretë nëse nuk gaboj. Është mandati i tretë, është i tepërt. Kërkesat imediate të qytetarëve të Bërvenicës kanë qenë 18, edhe veçanërisht ajo pjesë e shqiptarëve ka mbet
ka mbet e neglizhume, unë mendoj se faji këtu, drejt për drejt po e potencoj, është te kandidatura e pavarur Zotit Enver Pajazitit. Nuk është dash kandiduar, se është kandidatur e tretë. Ke kandidatura treja, dy subjekte politike është dash mirën vesh për një kandidatur tre, kundrejt kandidaturës e pavarur. Në Kërçovë, mbështetet shembull kandidati pavarur, pavarur kandidati, edhe praktikisht lista. Listë ka, po kandidat pavarur ka. Po, profesor, shumë shkurt ju lutem, a na rrezikohen Haraçina, Bërvenica dhe Kërçova? Besoj se janë komuna shumë specifike, edhe subjektet, edhe nëse kalojnë në taborin qytetar, pra në dorë të partive politike maqedonase, fajin për këtë do ta bartin Parti Shqiptare që nuk koordinohen. Kjo është adresa e përgjithësisë. Jo votuesi shqiptar. Jo votuesi tash, ti e ke qit votuesin para aktit të kryit. Edhe ja ke ofru edhe a e ka pranu pluralizmin. Shifni më intru në vitës në verjore që ka ndodhën tash. Jenë unifiku komplet partit politike shqiptare, atje edhe në reziku që ndodhën. Në këto komune kështu specifike, vërtete dhe përgjithsia politike o specifike, do të të kalion të gjitha rivalitetet në emë të një interesi pak më të mathë. Profesor? Mendoj se partit politike shqiptare kanë bërë gabim strategjik, përshkak se nëse shkojmë bas logikës koalicionimeve që i kanë bërë partit politike shqiptare, do t'i humbim. Se do të respektojnë koalicionin, apo? Po, mendoj se qytetarët të gjendë më të vetëdijshëm dhe të mbajnë komunat të jenë menaxhues të komunave shqiptare. Rastin konkret e kemi me një shembull shumë pozitiv në komunën e Velesit. Ish studenti jonë në komunën Qashk, e ka bërë bashk të gjithë partitë politike dhe gjithë do të mbështetin Suatin, apo? E përmendit, ashtë, kërkoj falje që e përmendit. Po, a i ka arritur që ti bën bashk gjithë subjektet politike shqiptare dhe ta votojnë ata. Kur ka mund taj në Qashk, pse mos e bëjnë këto në Kërçovë, Mbrëvenicë dhe të tjerët. Në thënë, kapaciteti ti për të lëvdua, në rast konkret publikisht, që ka arritur të bën një kombinim të tillë. Po nëse shkojmë bas logikës, partive politike do t'i humbim. Nëse votuesi është konkret në rastin, donë që kryetari komunës të jetë shqiptar, nuk do t'i ndëgjojnë partit politike, po do t'i vetojnë bas bindjes të tyre për t'i mbajtur komunat me kryetar komunës shqiptar. Falënderoj shumë zotri Azizi, zotri Sherifi, zotri Nuiu, ju falënderoj shumë për prezencën tuaj në këtë emision të argumentit, ku besoj që kemi shtjelluar shumë ideja të mira dhe të qarta për opinionin se realisht ndoshta edhe kemi ndihmuar në një ditë para zgjedhjeve ose dy ditë para zgjedhjeve që sa do pak të shlyjm ato dilemat se për kënd duhet të votojnë ose se çfarë fushate kemi ndjek. Juve shikues të nderuar të Radio Televizionit të Maqedonisë, programi dytë në Gjuhën Shqipe, ju falënderit për vëmendjen. Servisi publik sigurisht do të jetë në shërbimin tuaj edhe me emisionin Argument, mirë po edhe gjatë të djeles ku parashihet një maraton emisionesh pikrisht për zgjedhjet lokalit të vitit 2021. Qëndroni në valet e Radio Televizionit të Maqedonisë, deri atëherë mirëmbeqit.